Një nga kritikët më të mëdhenj të presidentit rus Vladimir Putin për luftën në Ukrainë gjeti vdekje në moshën 52 vjeçare. Aleksej Zimin, një shef kuzhine i njohur rus, u gjeti pa jetë në një dhomë hoteli në Beograd. Ende nuk dihen shkaqet, ndërsa lajmin e vdekjes tot BBC e njoftoi restoranti Zima, që ai kishte në pronësi në Londër, ku dhe ishte shpërngulur pas qëndrimeve që kishte kundër Putinit. Zimin u largua nga dhehu i tij pas aneksimit të Krimes nga ana e Rusisë. Ai ishte pronari i restorantit Zima dhe kishte pasur një show të njohur kulinar në televizionin rus. Ende nuk dihen shkaqet e vdekjes së tij, ndërsa hetuesit thonë se po punojnë për sqarimin e plotë rrethanave të ngjarjes. Zimin ishte një nga njerëzit që sulmonte shpesh Putinin. Në maj të vitit 2022, 52 vjeçari tha për BBC-n se restoranti i tij kishte qenë në shënjestër të kërcënimeve për zjarrvënie pas pushtimit të Ukrainës.